أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر لندروار لازر تبانشم نكت كوفنت نكت جامي افندوي الله نمضيشم يتلي امريتون جدولاف لفندوين توني الله نو دلال افندوين بدي جيثا ذنتي دي بغاتيت كمضي يتي واجمش متون اكزن دينا بغاتون افندوين اللهون ashtu që që meriton madhërija ti të falëndërohet. Lavdë dhe bekime qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, njeriu më të mirë fytyrën e tokës, vullë në gjithë pejgamberëve, njeriu që Allahu e dërgoi me udhëzimin në plot dhe me fenë e vërtetë. Lavdë dhe bekime qofshin me familjen ditë të pasta të ndershme, me shokët e tij fesnik dhe sinqert, dhe me gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër të pranishëm, është moment gëzimi, është moment si hariqi, ky moment kur na takohemi, edhe pse jemi në distancë, me qindra dhe mija kilometra, ju të bashkuar në xhami, e na këtu nga Shkupi, duke lutë Allahun e madhërisëm që këto takime, dhe këto biseda dhe këto këshilla të bëhen shkak që na ka pranuar Allahu me rahmetin e tij, të udhëzon zemrat tona në rrugën e tij, të na mbron Allahu nga çdo lajthije dhe devijim, dhe të bëhen shkak që të gëzohemi me këto momente dhe këto çaste që kalojmë bashkërisht ditën kur dalim para madhërisë së tij subhanahu wa taala, e të shohim të regjistruara në regjistrin e veprave të mira. E të gëzohemi këti momentit, e insha Allahu Teala, i gëzohemi edhe shpërblimeve të Zotit, edhe hyrjes në xhenetin e tij, insha Allahu Teala. Lutë Allahun e madhërisëm gjithë dhe juve, që jeni të pranishëm në këtë kuvend, po edhe gjithë miqë dhe dashamirë tjerë që i keni, Allahu, të jep dijet të dobishme dhe veprat mira, të jep udhëzim të plot, të ruan nga çdo e keqe dhe nga çdo sherr, të jep bereqet në jetën tuaj, në pasurin tuajnë, vepat tuajnë, fëmijë tuajnë, familje tuajnë. E lusë Allahu në madhëshem që gjitha probleme që keni, Allahu të vazhë gjithë. Gjitha vështirësi që keni, Allahu të ndihmon të kaloni. Të gjitha situatë e pakëndshme të padëshiruara, Allahu të largon. E të mbretëron në zemë dhe menje tuaj harmonia, lumturia, mirqenja, komoditeti, rahmeti Allahu dhe bereqeti i ti, insha Allahu ta'ala. Lusë Allahu në madhëshem të arruan fëmijët e juaj, t'i udhëzon ata, t'i bën krenar me këtë islam, t'i bën pishtar të këtij islamit, bartës të flamurit të islamit. Lusim Allahun e madhëshëm që Allahu t'i jep atyre dije të dobishme, vepra të mira, t'i bën të aftë për të qenë shembull solid, shembull i mirë i një muslimani, mostër dhe model për të gjithë ata që jetojnë në atë vend. Të dashur vëllezër, do të mundohemi në kohën që kemi në disponim të përmendim 8 rregulla bazike që kanë të bëjnë me jetën e çdo individit dhe që kanë të bëjnë dhe që ndërlidhen me besimin islam. Për të kuptuar do të se si zhvillohet jeta e njeriut që nga fillimi i tij deri në mbarimin e tij. 8 ndodhi, 8 fakte, 8 argumente, 8 rregulla të cilat e përthekojnë jetën tonë. Dhe kur i dim ato ashtu si duhet, besimi jonë është i shëndosh. Veprimi jonë është konform në përputhje me këtë besim që e kemi. Jetojmë jetë të mirë këtë botë dhe normalisht pasaj e fitojmë shpërblimin Allahu ditën kur dalim para madhësisë së tij subhanahu wa taala. Besimi i shëndosh, i pastër nga çdo emet, është themeli i shpëtimit dhe kolje se suksesit në këtë botë dhe në ahiret. Për ndryshe, të gjitha veprimet tona që i bëjmë jetën tonë,
janë rezultat i besimit ton. Aq sa kemi të fuqishëm besimin, aq të shumë të kemi vepra tona. Dhe aq sa më i dobët është besimi ynë, aq më të pakta janë vepra tona. Si që përmenë Allahu Dhul Gjelaluhu në surën Ibrahim, kur thotë, daraba Allahu methelen, kelimetën tajjibetin, këshëgjërtin tajjibë, asluha thabitu më fërruha fi sema, të uti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha. Allahu, soli shembulin e fjallës e mirë, si kur pema e mirë. E cila randi ka fel në tokë, e dekt i ka lartë në qilë. Pema e cila jep fryte vazhdimisht në gjdo kohë dhe pandar. Andaj, kjo pema, se që kanë thonë djetarë të fësirit, është fjalla la ilaha illallah, është besimi islam, e cila ka rëshën rojnë të thella në zemën e besimtarit, dhe pastaj jep frytet në formën e veprave të vazhdueshme që i bën besimtarit në jetën e ti. Andaj, besimi jon, i fuqishëm, i sakt, i shëndosh, është ai i cili sjell edhe veprat e shëndosha dhe veprat e mira. Andaj të dashur vëllezër, ku ta kemi parasysh këtë komponent edhe këtë fakt, atëherë do të mundohemi që në prizmën e këtyre rregullave të kuptojmë ecurin tonë, zhvillimin tonë ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe në përputhje me kuptimin e këtyre rregullave, na me lejnë Allahu Dhul Gjelal do të zhvillojmë jetën tonë në përputhje me kënaqësinë e tij dhe në përputhje me ndihmesën dhe përkrahjen e tij. Cili është rregulli i parë? Rregulli i parë që duhet ta dinë secili besimtar është se të gjithë na jemi të krijuar. Ne jemi njerëz që kemi fillimin tonë, që kemi zanafillën në momentin kur Allahu i Madhërisëm e kishte vullnetin e tij dhe dëshirën që ta krijon Ademin alayhiselam. Njërin e parë dhe të lindim ne pastaj momentet kur Allahu i Madhërisëm e ka vendosur që dalim na në fytyrën e tokës. Andaj ne si njerëz jemi krijesa për krijesave të Zotit. Pasi që krejt që ka në gjithësi është e krijuar, vetëm Allahu është krijuesi. Vetëm Allahu është krijuesi i krejt kësaj që është dhe që e shojmë, ekzistencës. Allahu është krijuesi dhe Allahu është pronari i qejve dhe tokës dhe asaj që është mes tyre. Pra, njeriu nuk ka kompetenca dhe nuk ka fuqi të ndërhy në atë që ka krijuar Allahu. Allah është krijues, ne jemi krijesa. Allah është pronar, ne jemi prona e tij. Allahu e vendos, edhe atë që e vendos ai realizohet mbi ne dhe nëpërmjet neve. Dhe asgjë nuk ka mundësi më ndodh nëse Allahu nuk don më ndodh. Nëse Allahu nuk e ka vendosur më ndodh. Nëse Allahu nuk lejon më ndodh. Kur e kemi parasysh këtë, atë në bëhet e qartë se nuk mundet asnjëherë krijesa të bëhet krijues. Nuk mundet asnjëherë krijesa të merr pjesë në veçoritë e krijuesit. Por mbetet krijesa e nënshtruar, e krijuar, e nënshtruar dhe e mposhtur nga fuqia absolute dhe madhëria e Tij subhanahu wa taala. Po jo vetëm na si njerëz, po edhe melaqet, po edhe gjint, po edhe qitë dhe toka. Dhe gjithë këto janë krijuar me qëllim të caktuar. Andaj njeriu është i krijuar dhe qëllimi final i tij është adhurimi Allahut. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum rizqan wala uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati al matin. Allahu Dhul Jalal tregon shumë qartë në Kur'anin Fisnik se Allahu i Madhëshëm është ai i cili e ka krijuar njeriu që t'ia bën të dëshmë atij, që të mund të qartë ati se duhet qëllimi finalit i është adhurimi Allahu subhanahu wa ta'ala dhe asgjë tjetër përveç adhurimit të ti subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është qëllimi i njerëzit dhe i të gjitha krijesave tjera, madje edhe i gjinve. Po edhe melaqet kanë qëllim të caktuar dhe kanë detyra të caktuara, se cili si pas angazhime të veta. Për shembull, Gjibril a.s. e ka për detyrë të bartë shpalljen nga Zoti tek pejgamberët e tij, derisa ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ula pejgamberëve.
E pastaj, mas djekës së pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sjell natën e katërt në bereqetin nga Allahu subhanahu wa taala. E Mikaili e sjell furnizimin, e Israfili i bjerë buris, e Melekul Mauti merr shpirtat e njerëzve, kiramen katibin bëjnë regjistrimin dhe vetëtimin e veprave të njerëzve kështu me radhë. Andaj, ashtu sikur se njerëzit kanë detyra dhe obligime, ashtu edhe melaqet kanë detyra dhe obligime, dhe përderisa melaqet i kryjnë obligime të tyre konform urnave të Zotit, njerëzit nëse i kryjnë e fitojnë rahmetin e Zotit, nëse i përbuzin dhe i lanë pasdore e fitojnë mallkimin e tij. Tregon Allahu Zotin Kur'an për melaqet dhe thotë: La ya'tuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Melaqet janë krijesa të tilla që nuk bëjnë mëkat ndaj Allahut dhe gjitha urdhrat e Zotit në vend i çojnë. Se janë kurdisura për të përmbushur urdhnat dhe për të larguar prej ndalesave të Zotit, për dallim prej njerëzve që normalisht ata nëse i çojnë në vend urdhnat e Zotit me dëshirën e tyre shpërblehen, nëse i lanë pas dore ata ndëshkohen dhe fitojnë dënimin dhe mallkimin Allahut subhanahu wa taala. Andaj çka do të ndodh me njeriu? Ndodh me caktimin e Zotit të Gjallar. E ai që është i kënaqur me caktimin e Zotit e fiton kënaqësinë e Zotit. E ai që i dhrohet caktimeve të Zotit e fiton hidhrimin prej tij subhanahu wa taala. Kjo kur e kemi parasysh këtë fakt, këtë rregull të parë, se na jemi të krijuar e Allahu është krijuesi, dhe se ne kemi detyrë adhurimin e tij, dhe nëse i përmbajmë kësaj detyre, fitojmë kënaqësinë e tij. E nëse nuk kemi të gatshëm të bëjmë ballë provave dhe telasheve dhe vështësive që na vijnë këtë jetë, edhe hidhrohemi me to, atëherë normalisht e fitojmë dëshkimin dhe hidhimin e Allahut dhe xhelal dhe fitojmë vuajtjen këtë botë dhe normalisht vuajtjen ditën kur dalim para madhësisë së tij subhanahu wa taala. Kjo është rregulli i parë. Andaj Allahu është krijues, ne jemi krijesa. Ai është pronar, ne jemi pronë. Ai jep urdhra, ne i zbatojmë. Ai cakton ndalesa, ne largohemi prej tyre. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi ela inna likulli malikin hima, ela inna hima Allahi maharimuhu. Çdo mbret ka kufi që i cakton, deri kur është e lejuar me ecë dhe deri ku nuk lejohet me dal. Andaj kufit e mbretërisë së Zotit janë ndalesat e tij që i ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Dhe me këtë na e kuptojmë shëndosh shahadetin La ilaha illa Allah, se s'ka hyni që meriton adhurim veç Allahut. Dhe se me këtë e kuptojmë edhe tauhidul rububiyye, se vetëm Allahu është krijuesi i qiellit dhe tokës, edhe tauhidul uluhiyye, se vetëm Allahu meriton adhurimin dhe ndëshkimin tonë, dhe tauhidul asma'i was sifat, dhe se vetëm Allahu i posedon emrat e plota dhe cilësitë e përsosura. Dhe se Allahu dhul jalal në këtë besimin tonë është absoluti që meriton në nështrim të plotë tonin dhe ti, dhe është i vetëmi cili e ka në dorën dhe vëndet e ti zhvillimin e kësaj bote, shpërblimin dhe ndëshkimin, ngritjen dhe rënjen, dhe dhe lavdërimin, shpërblimin dhe ndëshkimin dhe qortimin. Çështja e dytë, ose rregulli i dytë, të cilin duhet të mësojmë ne, dhe të kemi të qartë, është se asnjë njeri nuk është i krijuar kot. Dhe se çdo njeri që është krijuar me detyra të caktuar dhe urdhra që duhet të zbatojë ndalesa që duhet largohet prej saj. Urdhri kryesor me të cilin është urdhëruar ai është adhurimi Allahut subhanahu wa taala. Për këtë qëllim Allahu dhe ka krijuar njeriu. Edhe kjo është qëllim i madh, qëllim gjigant, qëllim madhështor. Allahu, i cili i vetmi meriton adhurim, i cili është një pa ortak dhe pa rival. Allahu, i cili i ka emrat e bukura dhe cilësitë e tij plota, i cili nuk ka rival, nuk ka ortak, nuk ka dëgjajshëm, dhe i cili është i lartë madhërishëm dhe gjitha situatet dhe në gjitha kuptimet. Andaj ky njeri që është i krijuar nga Zoti, që ka rob i nënshtruar vullnetit të Zotit. Dhe këtu e kemi për detyrë të ndalim të kuptojmë se nënshtrimi jonë ndaj Zotit është në dy forma. Një është nënshtrim
i përdhunshëm pa vullnetin ton, dhe një është nështrim me dëshirën dhe vullnetin ton. Nështrimi jon i përdhunshëm është sikur se nështrimi i qijeve dhe tokës, i lëvizjeve të planeteve, i qarkullimit të diellit dhe hënës e kështu me radhë. Të gjitha ato, kullun fi falakin yasbahun, të gjithë këto planete dhe këto krijesa gjigante notojnë, qarkullojnë, lëvizin në orbita që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Lindin dhe vdesin sipas vullnetit absolut të Allahut xhelal. Lindin meshkuj apo femra sipas vullnetit absolut të Allahut xhelal. Lindim në Afrikë, në Evropë, në Azi, si pas caktimit absolut të Allahu të gjatë, askush nuk ka mundësi me ndërhyjë. Mirë po, do t'i nështrohemi urdhave fetare të ti, udhëzimeve të profetve të ti, apo do t'i refuzojmë ato dhe do t'i rebelohemi ndë tyre, kjo është vullneti jonë, kjo është liria jonë. Andaj Allahu të gjatë thotë Kur'an, wa kul gja al hakum i rabbikum, فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Thuaj, erdhë e vërteta nga Zoti juaj, kushdo le të beson dhe kushdo le të mohon. Andaj, këtu, na vetë përcaktojmë pranimin e këti urdit apo refuzimin e ti, nështrimin kash i këti urdit apo revirimin dhe ti. Dhe përshka këtë këti nështrimi dhe pranimi apo refuzimi, e fitojmë shpërblimin dhe përkrahen apo dënimin dhe ndëshkimin. Dhe kjo është çështje shumë e rëndësishme ta kuptojmë, se kur e kuptojmë se na jemi të kruar nga Allahu dhe se ne jemi të përballë urnave të Zotit dhe se për të mirën tonë është të nështrohemi këtyre urdhave të atij krijuesi, atëherë na jetojmë një jetë të mbarë dhe të mirë këtë botë, jetë me kuptim, jetë në harmoni, jetë komode, jetë në kënaqësi kështu më radh. Përndryshe, në dhe ajo që të rëgënë Allahu në Kur'an, themen të bi jahudaje, fela jadhillu wala jeshka. Kush e ndjek udhëzimin tim, a nuk lajthit e as nuk vuan. Wa men arë dhe anë dhikri, fa inë lehu me ishët anë dhanë ka, e ajo që akë thënë shpinë udhëzimin tim, a i ka përketua jetë të vështirë në këtë botë, wa na hëshurhu jo me l'kijame ti ama, dhe kemi për të rinjallu atë të verber, ka le rabbi li me hasherteni ama, wa ka të kuntu basira, tha o Zotë, pëse më rinjallë dhe verber, kër unë kisha sy, thëtë Allahu dhe këdhali ke atet ke ajatu në afenesit eha, o këdhali ke ljohu me tunsa, kështu të vinin ty argumentet tona ti, i përbuzshe ato, i ignoroshe ato, i shpërfilshe ato, kështu edhe na do të ignorojmë sot në ditën e rinjallës. Pra kjo është regulli i dytë, se çdo njeri i krijuar nga Allahu, është përbal urnave të ti, i pranon e i nështrot, ose i refuzon edhe i kundështën ato. Regulli të rejtë, i cili i jep kuptim dhe do me thanje jetës e gjdo njeriut, është se kë njeri, kër është kryuar nga Allahu dhe gjelar, i është tërhek vëretja prej një veprimit i cili shkatron jetën e ti në këtë botë dhe në ahiret, dhe i cili e prish harmonin në gjithë gjithësin. A ti, Allahu i madhrishëm, ja ka të rejkur vërejtën nga shirku i dhujtaria dhe nga të gjitha veprat që vinë desh me urdhët e ti që janë mëkate. Dhe se Allahu dhu gjelal, nëse i falë mëkatet nga mshira e ti, nuk e falë shirkun i cili është mëkat që kur nuk falët. Dhe mëkat i cili asgjëson çdo vepër të mirë që mund ta bën njeriu dhe e prish harmoninë e tij me veten e vet dhe harmoninë e tij me gjithë gjithësinë. Andaj Allahu dhe Zotëria tregon në Kur'an në shumë ajete kuranore se shirku është mëkat i madh dhe i rrezikshëm, dhe i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Wa lain ashrakta la yahbatanna Allahu amalak." Nëse ti bën shirk Allahut, Allahu do t'i asgjëson të gjithë veprat tuaja. Dhe thot, inna Allahe la jaghfiru a njëshka kebihi, o jaghfiru madhune dhe dhalike li minesha. Allahu nuk e falë shirkun i dhujtarin, dhe i falë të gjitha mëkatet, kujdojnë Allahu dhu gjelar. Andaj thot, gjithashtu thot Allahu dhe, inna shirka, le dhulmun adhim, me të vetë shirku është dhulumi, më i madh. Andaj, kër e kemi parasysh se, ne të kryuar dhe të urdhruar,
duhet jemi shumë distancë dhe shumë të vëmendshëm dhe shumë të kujdesshëm nga idhujtaria, sepse e dëmton krejtësisht urtësinë e krijimit të qiellit dhe tokës dhe të njerëzit. Dhe është defekti më i madh që e prish harmoninë mes njerëzit dhe krijuesit vet. Sepse nëse njeriu pranon idhujtarinë, pranon më shumë se një krijues. Me pranimin e më shumë se një krijuesit, me automatizëm do të e pohon dhe e aprovon kaosin qiell dhe tokë. Kurse kur ne monoteistët pranojmë se Allahu është një, krijuesi është një, pronari i qiellit tokës është një, urdhërrësi, sovrani absolut është një, atëherë na në këtë formë do të e promovojmë dhe e mbrojmë harmoninë dhe do të përshtatjen dhe përputhjen e gjithë krijesave të Zotit njëra me tjetrën. Dhe ne si rob, si njerëz, si krijesa i nështrojemi urdhëdhënësit Allahu dhe gjera dhe me këtë e plotësojmë atë harmoni perfektet përsosur që e ka krijuar Allahu dhe gjera sun Allah alladhi atqa në kulle shej krijesa Allahu që Allahu në mënyrë përsosur ka krijuar çdo gjë. Andaj, jo rastisht thirrje gjithë pejgamberve ka qenë thirrje në monoteizëm, besimin në Allahu një. Dhe insistimi i vazhdueshëm i djallit e shejtanit ka qenë largimi i njerëzve nga monoteizmi dhe futi atyre në idhujtari. Fatkesisht, edhe pse sot kemi një zhvillim të hatashëm teknologjik, shkencor, industrial, akoma gjejmë shumë njerëz të cilët janë të gatshëm të paraprirë për të besuar në besëtytni, për të besuar në besimet kota, për të qëndruar dhe adhuruar krijesa, madje krijesa shumë më dobta se vetë njeriu. Siç e dim, adhurimin e statujave në Azinë e Largët, adhurimin e lopës në disa vende të Indisë dhe adhurimin e epshit dhe pasionin e shumë veprat perëndimit. Andaj Allahu dhul jalal thot araita men ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilm, a nuk ishe ata që për hyni vetën për Zot morën epshin e tyre dhe i devoj Allahu dhe i lehiti ata duke pas dije. Andë ky ajet përshkruan në mënyrë të qartë realitetin që ndjenim ne, shumica e njerëzve sot. Njerëzit duke pas dije, duke pas dijen fetare nëpërmes profetëve të Zotit, duke pas edhe zhvillimin shkencor dhe teknologjik, përsëri vinë në stadium të uljes dhe në çmimit që të adhurojnë epshin e tyre. Dhe të nëshrohen dëshirave dhe pasionet e tyre. Dhe të udhëhiqen jo nga mendja e shëndosh e natyra e pastër e udhëzimet hyjnore, por të udhëhiqen jetën e tyre nga dëshirat dhe pasionet e tyre epsharake dhe shtazarake. Andaj për këta njerëz thot Allahu dhul jalal lahum qulubun la yafqahuna biha, ata njerëz kanë zemra që skuptojnë, wa lahum adhanun la yasmauna biha, kanë vesh që nuk dëgjojnë, lahum ayunun la yubsiruna biha, kanë sy që nuk shohin, hum kal an'am, ata i ngjajnë kafshëve, belhum adhal, madje ata janë edhe më të lehtësuar se kafshët. Në momentin kur njeriu nuk i shfrytëzon mirësitë që ka dhënë Zoti dhul jalal, për tyre është edhe mendja e shëndosh, edhe zemra e shëndosh, edhe perceptimi i shëndosh i fenomeneve, atëherë zbret në nivelin e kafshëve, madje bie edhe nën kafshë, se dëmi dhe pasojat negative që mund të sjellë kjo njerëz janë shumë më të mëdha dhe më të rrezikshme se sa edhe vet kafshëve. Andaj jo rastisht Islami insiston në gjitha format të promovon monoteizmin dhe të kundërshton dhe të lufton në mënyrë të ashpër idhujtarinë. Dhe sikur se dini, në çdo pejgamber të cilin e ka dërguar Allahu dhul jalal e ka thirrë popullin e vet në adhurim të Allahut një, ani ibudullah wa ishtanibu at-tagut, adhuroni Allahun një dhe largohuni nga çdo i adhuruar veç Allahut. Çdo kush i adhurohet veç Tij subhanahu wa ta'ala. Dhe thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, ana ilahukum ilahun wahid fa'budu, se Allahu është i vetmi hyni që meriton të adhurohet, andaj atë edhe adhurone dhe mos adhuroni askën tjetër përveç Tij, sepse domodin idhujtaria është mëkat i madh dhe është i rrezikshëm edhe është i dëmshëm dhe është pengesë për ty në xhenet dhe është shkak për qëndruar përgjithmonë në xhenem. Zoti na rujt. Andaj, jo rastisht Allahu i madhëshëm na dhënë kusht thotë ana
aghna shuraka ani shirk, un jam më i panevojshmi nga ortaku, nga rivali. Kush e bën një vepër dhe në te mbën ortak dikan tjetër, rival dikan tjetër, e braktisi atë dhe veprën e tij. E braktisi ortakun që ma ka atribu dikush, ma ka nvesh edhe veprën e tij, domthonë janë ato vepra të refuzuara dhe nuk pranohen te Allahu subhanahu wa taala. Do të kjo gjenka rregullit që të ruhemi vazhdimisht nga idhutaria. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin kutsi tjetër, inna Allah khalaqa an-nas hunafa. Allahu i ka krijuar njerëzit besim drejt. Fajtalet humu shayatin. E kanë ardhur shejtanët dhe janë munduar të largojnë njerëzit nga ky besim i drejtë. Andaj janë munduar vazhdimisht nëpërmes ëndrave, nëpërmes çytjeve të nxisin tek njerëzit mendime dhe ide për të promovuar idhujtarin, adhurimin e dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Edhe ky proces i shejtanit mallkuar dhe njerëzve shërbetor të tij vazhdon edhe sot e kësaj dite në forma të ndryshme, prej atyre klasikeve adhurimin e statujave, e gurëve, drurëve, deri tek ato më të sofistikuara adhurimin e dynjas, e jetës materiale, e shkencës, e pozitës, e famës, e kështu me radhë. Rregulli i katërt, të cilin rregull duhet ta dimë të gjithë na, se njeriu i krijuar nga Zoti, i urdhëruar prej tij, që të rrejkë vërejtën Zotin nga idhujtaria, duhet tjetë pasues. Nuk ka të drejt të shpik rrugë që qënë të Zotin. Muslimani, në jetën e ti, nuk mund të shpik rrugë të veçantë të ti e cila qënë të Zotin. Nuk mund të ofron filozofitë të ti e cila e afron të Zotin. Muslimani duhet tjetë pasues i udhëzimeve të njerëzve që ka zjedhë Zotin me qenë promovuasit dhe përhapësit e udhëzimeve të Zotit. Andaj Allahu krijuesi i njerëzit, Allahu urdhënës i njerëzit, sovrani edhe gjithësisë, Allahu që u tërheqi vërejtjen e njerëzve nga një mëkat i cili e shem këtë harmoninë e gjithësisë, nuk e la njerëzin vet. Po i dërgoi atij njerëz që i zgjodhi për njerëzve dhe u dha shpallën. Dhe në përmes tyre u tregoj njerëzve rrugën e cila i qënë të Zotë e Dhulxhelal. Dhe njerëzit e kanë për të tyrë të ndjekin këtë rrugë, e jo të shpijin rrugët tjera. Dhe fatkesisht, kur flasim për këtë çështje, në bëhet shumë e qartë, se gjatë historisë e njerëzimit që nga Ademi alayhiselam e gjerë me sot, shumë njerëz kanë menduar se ajo që e ka shpallë Zotë në libat e shpallura, apo ajo që më ka shpallë profetëve të ti, nuk mjafton dhe nuk është garantuese për të çuar njeriu te Zoti. Dhe ata kanë marrë përsipër dhe i kanë dhënë vetvetes detyrë ose i kanë dhënë vetes leje që të caktojnë rrugë apo rrugica të cilat mendojnë ata se ja çojnë te Zoti. Dhe normalisht çka ka ndodhur, ka ndodhur largimi i tyre krejtësisht nga Zoti. Andaj Allahu dhe Kurani fisin shëdhët, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Kjo është rruga ime e drejtë, këtë rrugë ndiqeni ju. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, dhe mos ndiqni rrugica të cilat ju largojnë juve nga rruga e drejtë. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Me këtë ju vërsit Allahu nëse do të jeni të devotshëm. Shikoni, ky ajet kur zbriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vakë ndoi dhe recitoi sahabëve. Dhe këtë e tregon Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu në një prej haditheve nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha, e mori një krande dhe bëri një vit të drejtë. Dhe tha, kjo është rruga e Allahut, e drejtë këtë rrugë niçeni. Dhe gjathmas dhe majtas kësaj rruge bëri rrugica të shkurtura dhe tha, këto janë rrugicat që të largojnë nga rruga e Zotit. Andaj shmanguni atyra. Se në kokën e çdo rrugice është nga një shejtan i cili thret në te. Kështu që detyra jona qenka, nëse dëshirojmë neve sigurisht të arrijmë te Zoti, të ndjekim rrugën që ka caktuar Zoti, e cila rrugë na çon te Zoti. Të gjitha rrugicat tjera veç rrugës që ka caktuar Zoti nuk na afrojnë te Zoti. Ato vetëm na rrugën prej Zotit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka bërë të qartë se gjithë neve në kalonë një rrugë të qartë, të dukshme, që shihet mirë, ku s'ka paqarsira. Të rektukum,
على محجة البيضاء ليلها كنهار لا يزيغ عنها إلى هالك يكملن نينيا ميدان تبار كوديتا ناتن برابر كوسكا إرسيرا كوسكا باجرسيرا dhe nuk largohet nga ky mejdan, nga kjo rrugë e qartë edhe e bardhë, as kush tjetër veç atij të cilit Allahu ja ka dëgjuar zemrën. Andaj edhe në shumë ajete kuranore dhe shumë porosi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam obligohemi të ndjekim pejgamberët. Ja qaum ittabiul mursalin, thot një njeri i devotshëm nga familja Yasinit që pranon Allahun në surën Yasin, o popullim ndiqni profet e Zotit. Febi hudahum iqtadi, ulaike alladhina hadahum Allah. Ata profet janë njerëz që ka udhëzuar Allahu. Wa bi hudahum iqtadi, edhe udhëzimin e tyre ndiq. O Zot Allahu Teala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allahu wal yawm al-akhirah. Me të vërtetë shembull më të mirë e keni profetin e Zotit, pra atë që shpreson Allahu në ditën e ahiretit. Dhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Aleikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa' ar-rashidin al-mahdin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathat al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar." Dishni sunetin tim dhe sunetin e khulafave të drejtë dhe udhëzues pas meje, kapuni për to fuqishëm me dhëmball dhe kujdes nga çdo shpikje, se çdo shpikje është bidat, e çdo bidat që çon në lajthitje, çdo lajthitje çon në xhehenem, Zoti na ruaj. Andaj rruga e vetme e sigurt, e cila na çon të gjithëve sigurisht te Allahu, dhe që ka rruga e profetëve të Zotit. Dhe nuk ka rrugë të sigurt që na çon te Zoti përveç kësaj rruge. Të gjithë rrugët tjera që mund t'i ndjekim, që mund t'i provojmë na, janë rrugë që në largojnë neve nga rrugë Allahu subhanahu wa taala. Janë rrugë të inspiruar nga shejtani. Janë filozofi, botkuptime, koncepte, të cilat janë kundërshtim me udhëzimin e Zotit dhe janë me qëllim për të penguar njeriu nga arritja e sigurt tek Zoti i Xhelal. Andaj jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na jep vërejtje të madhe nga shpikja e koncepteve, e veprimeve, e adhurimeve që s'kan bazë në fe. Edhe thot, men ahde dhe fi emrin në hadha, ma lise min fërët, ku shpik në fejën tonë, gjera që s'janë të saj atë në refuzuara, wa men amela amelen, lejsa li emrin në fërët, dhe ku shbën vepra, nuk i ka shpik ky, për i ka shpik të kushtjetër, po ky i ndjek ato, dhe me nëse me to, afrohet të Zoti, edhe ato janë të refuzuara, prej Allahu Zulxhelal. Andaj, muslimoni ndjek dhe pason, nuk shpik bidate dhe nuk shpik gjëra pa dëshirueshme. Dietarët çka bëjnë? Dietarët nuk shpikin rrugë. Dietarët ndjekin rrugën e pejgamberëve. Andaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "El ulama warathatul anbiya." Dietarët janë pasuesit e pejgamberëve. Pejgamberët nuk kanë trashëgimi dinar ose dirham. Ata kanë pasurë dijen. E djetarët e mërë këtë dje dhe mërë njësën matë madhe dhe matë mirë për pengamerve të Zotit. Andaj, na i respektojmë pengamerët, na i respektojmë djetarët, aqë sa djetarët ndjekin sinqerisht, seriosisht dhe saksisht rrugën e pengamerve. Dhe djetarë i vërtet dhe i mirëfill është ai djetarë që kapet sinqerisht, seriosisht dhe saksisht për Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe aq sa janë të këtill, aq muslimant i nderojnë, i respektojnë dhe u kushtojnë vëmendje, dhe aq sa janë të larguar prej këtyre burimeve, aq ata nuk e meritojnë këtë kujdes edhe respekt. 5. Kur e dim se Allahu na ka krijuar, na ka urdhëruar, na ka bërë të ndaluar idhujtarin, na ka detyruar të ndjekim rrugën e pejgamberve, atëherë e pesta duhet ta dinë secili prej nesh se asë kush për neve nuk ka me mbetë për gjithmonë në këtë dynja. Dhe se se li një ditë ka për të dekë. Dhe se se li një ditë ka më jarë fundi. Andaj, Allahu Dhulilal i thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, inne ke me gjitun, po inne hum me gjitun. Ty o Muhammed një ditë ke për të dekë, po edhe njëzit tjerë kanë për të dekë. Për ta kuptuar aji dhe të tjerët, se nëse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një ditë ka për të dekë, dhe ka për të përfundu jetë e ti, atë që ka të kasit në tjere. Për të kuptu se,
jeta në këtë botë, që nga momenti krijimit tonë, dhe në momentin e vdekjes tonë, është një mejdan i madh për të bogara me zveti në vepat mira. Për ndryshe, atër na e shpërfillim urdhën e Zotit, i na përkombim shëndrit e ti, zhytim interesat e tia, dhe vjen në vdekja dhe në befason, dhe pas të kurdojnë për Allah, do të mundohemi të arsvetohemi se nuk e dija se do të vdes, nuk e pritja vdekën në të momente, dhe të kisha pas edhe pak kod, kisha pas edhe pak afat, mirë po këtë të janë fjallë dhe mendime që normalisht nuk kanë efekt, sepse dhe gjithë na e dim se si shka vdek njëriu i par Ademi a.s. do të vdes gjdo njëri në fëtyrën e tokës dhe në ditën e gjukimin. Andaj, Allahu Gjellal thot, kullu nefsin dha i katul maut, thume elina të rgjaun, gjdo njëri ka për të shqyuar vdekën, paset Allah do të kthejemi. Dhe thot, Allahu Subhanahu wa ta'ala, fejda gja e gjelun, fële e stekdimun e saatën, fële e stekhirun, ku të vjen e gjeli, a fati, a i nuk vjen para kohë, as nuk vënohet. Dhe thot, Allahu Gjellal, kullu men alejha fan, wa jep ka vëgjë, rabbi ka dhul gjelal i ulikram, keqa ka të kryuar, do shkatruat, ngejnët vetë madhvija ti, dhul gjelal i ulikram. Andaj, Allahu i madhrishëm e ka bërë detyrë dhe obligim vdekje për çdo njeri, edhe normalisht për çdo krijesë tjetër. Dhe çdo njeri e ka afatin e vdekjes, vjen në kohën që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala dhe del nga kjo botë në botën e ahiretit. Mirë po normalisht është një mes jetë mes dy botrave, mes momentit kur vdes njeriu dhe momentit kur të ringjallet. Kjo kohë quhet berzakh, është jeta mes dy botrave, botës materiale, fizike të kësaj bote, dhe botës dhe jetës pas vdekjes, pas ahiretit. Kësa që do njëri unë këtë jetë, një Allah e din, a që ka vdekë para 1000 viteve, që 1000 vite është botën e berzakhut, a që ka vdekë para 5000 vite, që 5000 vite është botën e berzakhut, edhe sa ka dynjoja, Allah e din, kryesore dhe mënë që ka momenti i vdekjes, dhe në momentin e ringjalljes, njëri unë në jetën e berzakhut, dhe se çdo njeri ka për të jetuar, përjetuar këtë fundin e tij dhe ka për të kaluar nga kjo botë, që është botë e zbatimit të urdhave, botë e largimit prej ndaresave, botë e nënshtrimit të Zotit, botë e zgjedhjes së udhës ka Zoti, në botën e ndarjes së shpërimeve apo ndëshkimeve, të fitimit të xhenetit apo xhehenemit, të llogarisë precize të drejtë, ku çdo gjë ka një llogari, siç thot Allahu Teala në Kur'an, wa wudhi al mizan, Allahu do ta vendos peshorën e drejt ku do të peshohen veprat tona, wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, ai që bën sagrinc atomi veprat mira ka për ti po, dhe ai që ka bën sagrinc atomi veprat të keqe këshia ka për ti po. E tash kjo jeta e jon e vdekjes, kjo jetë e jona pas vdekjes dhe e në ringjallje, na jep me kuptu regullin e gjashtë. Se nëse na gjithë kena me vdek, se edhe kjo shumë normale mas i vdes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e vdes i krijesat tjera, atëre du të kuptujem faktin e gjashtë, regullin e gjashtë, se gjithë krijesat që vdesin kanë morë ringjallë. Gjithë. Njerëz i qofshin apo tjerë. Dhe jetë e berzahut, sa do që mund tjetë e gjatë, aje ka fundin. Momenti kër Allahu Gjellar do të cakton kiametin, e urdhon Israfilin t'i bije e buris. Dhe i bije e buris dhe shkatrohet dynjoja. Edhe zngelet asgjë për krijesave përveç Allahu Gjellar. Në të momente, Allahu Subhanahu Teala thot, limen il mulku l'jom. Sot, ku ti takon pushtetin? Nuk ka askush me dhonë gjevapë. Mi dhonë përgjigje. Se gjithë krijesat janë shkatruara, janë të vdekura, janë mbytura. Nuk ka mbet asgjë. Nuk ka kusht e përgjigje. As mbret, as pushtetar, as i pasur, as i famshëm, as pejgamber, as melaçe. Natë Allahu jep përgjigjeve të vetes, thotë lillahi l-wahidil qahar, Allahu i takon pushtetit i cili është një dhe i gjithmundshëm. Dhe pastaj e urdhon Israfilin, ringjallatë, dhe i ordnon që të bije buris për sëri dhe i dha hum qiyamun yandurun, dhe të fillojnë krijesat të dalin nga varet e tyre
të ringjallje. E tash, do të ringjallën të gjithë njerëzit. Pse do të ringjallën? Për të dhënë llogari për Allahu subhanahu wa taala. Për të pa drejtsinë e Zotit. Për të pa shpërbimin i mirë dhe për të pa ndëshkimin e keqe. Për shembull, një njeri i dopt, i varfur, por i devotshëm, i sinqert, i ndershëm, i moralshëm, i cili ka kryer obligimet e veta ndaj vetes, ndaj familjes, ndaj shoqërisë, ndaj shtetit në mënyrë më të mirë të mundshme. Me vazhdimisht që është bërë padrejtësi, është shkel, është shtyp, është maltretu, është torturu. Ai ka nevojë për një ditë kur do ta shef drejtësinë e cila ka me dominu. Dhe kjo është dita ku del shesh e vërteta, del shesh drejtësia. Dhe tjetri kur që ka pasë për shtetin, e ka pasë mesit e Zotit dhe i ka në përkamba ato, u ka po padrejtësi njerëzve, u ka po zullum njerëzve, i ka maltretu, i ka torturu, edhe a i ka nevojë për një ditë të tillë që të shef drejtësinë e Zotit dhe gjelar. Andë ringjallja është dalja nga vori, grumbullimi i njerëzve, futja njerëzve në diellin e pastaj një pjesë e tyre në hijen e Zotit dhe gjelar që i krijon në veçanti për to, pastaj fillon procesi i llogaritjes, i bisedës dhe intervistës, vendimit të veprave në peshore, marrë në regjistrave nga krahu i djathtë apo nga krahu i majtë, ardhet e ura e siratit, kalimin e siratit apo rranje në gjehenem prej urës e siratit, pastrimin kimik në kantar, dhe pastaj konsumimin e ujit nga kjotheri dhe hyrjes në gjennet, insha Allahu Teala. Këto janë pjesë e ringjalljes. Kur të jetë të ringjallën, dhe normalisht, pasi të ringjallën, është regulli i shtatë se cili ka me dhënë llogari. Kështu Allahu dhe ka caktuar. Nuk ka mundësi me kalu as kush për krijesave pa u llogarit. Nuk ka mundësi as kush me kalu dhe me shpëtu pa u llogarit. Gjë kush ka me dhënë llogari për veprat e tia. Gjë kush ka me dhënë llogari për të gjitha mirësit, dhuntit, begatit që Allahu dhe ka dhënë. Andaj, thoshte dhëtë omerë dhe në hasibu, e në fërse këmë kërë dhe të hasibu. Dhogarit e vetën para se të logaritemi. U vazinu amale këmë kërë dhe të uzenu, dhe peshoni e vepat uje para se të peshoni. Dhe kështu, besimtari i vërtet, kërë din këtë regull të shtarë, se një ditë ka më logarit, aji shumë është i vëmenshëm për fjalë që i thotë. Shumë është i vëmenshëm për vepat që i banë, sepse e din, sa Allah i madhëshëm ka përgatit për njëzit e devotëshëm bëmirës një gjennet, ku a menë qëtu për gjithmonë. Gjennet me kopshet e veta. Dhe ka përgatit një gjennet dhe vend dënimi për ata që i kanë shpërfil urnat e Zotit dhe i kanë nëpërkam shqentrit e ti. Dhe pas të ringjalljes, fillon hesapi, fillon logaria e njerëzit. Kurse si njeri, gjatë logaritjes e ti e kupton se nga është të shku rrugë e ti. Nëse fahasëb në hisabën jesira, nëse ka llogarit e letë, e kupton se është duke shku ka gjeneti. E nëse ka llogarit e rëndë, fahasëb në hisabën asira, nëse ka llogarit e rëndë, atër e kupton se është duke shku ka gjeneti. Të momenti dhe ngjalljes dhe llogaris, të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men nuk isha hisabe, faqat udhir. Mjafton dëshkim edhe dënim për njëri, nëse fillon Allahu, tja do të t'ja detalizon dhe t'ja polemizon llogarinë e tij. Nëse Allahu t'nal edhe thot, fillon me thonë, pse e bën këtë vepër? Pse nuk e bën këtë vepër? Ku ishte ti qëllimin? Ku i kishe qëllimin këtë vepër? Veç kjo është një lloj dënimi. Andaj lum për atë besimtar i cili llogarit vetë vetën këtë botë dhe vjen punë në ahiret me kaluën në xhenet pa llogari. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se 70,000 besimtar futen në xhenet pa llogari. E normalisht poenta dhe qëllimi dhe gëzimi i madh është që secili prej neve të mundohet të futet në xhenet pa llogari, sepse vetë momenti kur do të fillon llogaritja e veprave tona ka më qenë momenti i vështirë ku secili prej neve djesh ka më dorë. E kur gjatë llogaritjes është ai momenti i vetmimit të njerit me Zotin e vet. Siç thot Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimu rabbuhu." Gjukush për juve ka me bisedu me Zotin e vetë.
Gjoko është pikuve, kam misur me Zotin e vetë. Edhe Allahu i Gjellar, se si për neve kam ja prezentu e vepat e tije që i ka bo, dhe mbulimin që ja ka dhonë ati. Dhe normalisht, mshirën për besimtarën dhe dëshkimin për atë mendje madhin dhe revelin, edhe këtu fillon veç me u da dhe në të dhitë, ferikun fil gjenneti, ua ferikun fil sair, fillon da atë një grupë për gjennet, e tjeti për gjennem Zoti Nari. Dhe vjen testacioni i ftet edhe regulitet se jeta pas vdekjes është e përhershme. Jemi të krijuar me afat caktuar. Vjen momenti i vdekjes, kalojmë nga jeta e dunjos në jetën e berzahut. Jetojmë kohë caktuar, dhe në ditën e ringjalljes. Dhe fillojnë procedurat e jetës së ringjalljes, që nga ringjallja deri në futja e besimtarve në xhenet, dhe jo besimtarve në xhenet. E tani, këta besimtar që futen në xhenet, sa kanë me qëndru aty për herë? Këta jo besimtar që futen në xhenem, sa kanë me qëndru aty për herë? Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të vendosen xhenetit në xhenet, dhe xhenemit në xhenem, do të cilë Allahu dhu gjelar vdekin në formën një dashit, dhe do të aferë atë, dhe do të thot, o ju banor të xhenetit, këtu do që doni për gjithmonë dhe s'ka ma vdekje. Dhe do thotë banor të gjehenimit, o ju banor të gjehenimit, këtu do që doni për gjithmonë dhe s'ka ma vdekje. Andaj, krejt feja është thirje për të zgju mendje. është thirje për të qenë sytë. është thirje për të organizu jetën tënde. Që të merresh me veprat mira tani në këtë botë, ditë numëruara, vitet kufizuara, si që thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, amar ummeti bejne 60 o 70, mosha e umetit tim, ymri umetit tim është mes 60-tave dhe 70-tave, dhe pak janë ata që kalojnë këtë mosh mesatare, është e kufizuar dhe ka fund. Nëse ti angazhohesh në këtë jetë që e kinë disponim, ti jesh zbatuës i urnave të Zotit, dhe t'i nështohesh mundit të Zotit, dhe të pasojsh rrugën e Zotit, duke urujt maksimalisht nga idhujtaria që është vërejtja kryesore, vendarisa kryesore e Zotit, atër te ke logarit të let, ke vdekje të let, ke logarit të let, dhe qëndrim të përhershëm në xhenet, inshallah tala. Nëse këtë botë, tenton të bosh i pavdekshëm, a kjo është e pamundshme se ti i krijuar, nuk i zbaton urdhët e Zotit, nuk largohesh nga ndalesa kryesore e idhujtaria, nuk pason rrugët e pejgamberëve, vdekja jote ka me qenë rond, llogaria jote ka me qenë rond, dhe qëndrimi në xhenem ka me qenë përgjithmonë. Andaj, të dashur vëllezër, kush e kupton këtë zhvillim të këtyre rregullave, që nga fillimi i vet deri në fundin e tij, se e para, se Allahu dhul jelal të gjithë krijesat i ka krijuar. Dhe askush s'ka mundësi me pretendu se mund të krijojë diçka përveç asaj që ka krijuar Allahu dhul jelal. Dhe se çdo krijesë është e urdhëruar me urdhra të caktuar nga Zoti. Dhe ngjeret detyrë e tij ti zbaton ato. Dhe normalisht është i lirë ti zbaton apo ti refuzon ato. Dhe se duhet të jetë i vëmendshëm, duhet të ketë kujdes të madh nga idhujtaria, që është mëkati më i madh i cili e prish harmoninë e gjithësisë. Dhe se duhet të ndjek rrugën e pejgamberëve. Nëse ndjek 100% arritjen e Zotit dhe nëse nuk e ndjek devion dhe lajthit. Dhe se ai njeriu që ka krijuar Zoti ka me vdek. Dhe vdekja e tij ka mundësi që e lehtë dhe e mirë. Ashtu siç ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithin e Beraj ibn Azibit. Vdekja e besimtarit të mirë dhe të lehtë. Apo ka mundësi që e vështirë, sikurse vdekja e idhujtarit. Dhe se jeta në berzah, se që është e gjatë, ka me përfundu, për besimtarin, vari ka me qenë bashkë e gjenetit, për jo besimtarin ka me qenë gropë për gropët gjenetit, dhe se një ditë ka muri në gjallë, dhe nga jeta e ti në varë, ka me dalë, dhe ka me fillu e faze e logaritjes e ti. Dhe aje që ka logaritje letë, aje në nisit për gjenet. Ati që fillohet e i polimizohet logaria, e ka logaritë të rëndë, a i njësit për gjenet. E pas të nëmër janë fazë dhe ndryshme, deri sa kushin gjenet mbetet për gjithmonë, dhe kushin gjenet mbetet për gjithmonë. Të janë 8 regullat, që si cili për neve,
Du t'i këtë parasysh. Janë të argumentuara me ajete kuranore dhe me hadithe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe janë të sharuara me sharimet e dietarëve. Ne i përmendëm si stacione, si rregulla bazë. Meri, ndalu, mendo, analizo. Je i krijuar. Je i urdhëruar. Kujdes nga shirku. Paso rrugën e pejgamberëve. Një ditë kime e vdek, kime u ringjall, kime u llogarit dhe përgjithmonë kime mbet në xhenet apo në xhenem Zoti na ruaj. Kush i ka parasysh vazhdimisht ato tetë rregulla, jeta e tij është në rregull. Jeta e tij e fiton kënaqësinë e Zotit. Jeta e tij është e lumtur, ka harmoni, ka bereqet, është në mëshirën e Zotit. Jeta e tij ka kuptim, është i dobishëm, është shërbim të njerëzimit, është i dobishëm për gjithë njerëzimin, jo vetëm për vete dhe familjen e tij dhe komunitetin e vet. Por çdo kush ja shef hajrin, çdo kush fiton prej tij, çdo kush do të ka dobi nga prania e tij. Elusim Allahun e madhëshëm që të ndihmojë të dobishëm dhe vepra të mira, ne të sinqertë në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur që na ka dëguar në këtë tubim, në këtë mëxhlis, edhe pse është në distancë, Allahu na bashkon bashkë të gjithëve në xhenetul firdos në shërit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Zoti shpëleft, Zoti ju nderoft, Zoti ju rujt. Nëse keni në një pyetje për ashtu urdhëni, përndryshe na me kaq e përfunduam takimin tonë duke lutur Allahut në ditë të vishme dhe vepra të mira, në sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ta kaplon me rahmetin dhe bereqetin e tij. Zoti ju rujt. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.